Pse u bërë me Partinë Socialiste? Po, ngjarjet rrodhen në mënyrë ndoshta edhe jashtë dëshirës time. Unë isha një gjeolog dhe punonja në ekspeditën gjeologjike të Përlatit në atë vit. Në Mirdit? Në Mirdit. Një shokë imi, që erdhi pas 3 vjet pas meje, dhe ishim moshatar, po ai kishte marrë ushtrin, pastaj marrë në fakultetin e gjeologjisë. Ai mbasi punoi një vit punë kërkoi të hynte në parti. Në atë kohë hyrja në Partinë e Punës. Partinë e Punës. Se kuptojnë të rinjtë, duhet t'ia shpjegoj. Partinë e Punës. Në atë kohë ishte ne marsim të lartë, pranoheshim në rast veçantë, nuk pranoheshim, ishin nga klasa punëtore, nga tjerat, po edhe inxhinier që ishin direkt ndoshta në raste të rralla, por drejtimi ishte tek fshatarësia dhe tek punëtoria. Ai kërkoi të hynte në parti, mori rekomandimet nga Fakulteti i Gjeologjisë, ku ishte rregull, mori edhe rekomandim atje. Edhe kërkojmë të hynte në parti. Mirë po, rregulli ishte që duhej pyet kolektivi ku punonte. Dhe u bani mbledhje kolektivi, edhe u shtru problemi të filani ka kërkuar me hyn në parti që mendimin keni. Unë kisha 3 vjet e ca në atë kolektiv punonësish, dhe për çudi qohën gjithë punonjësit thonë jo, duam Viktorin. O i them jo, sepse vunin shumë pozitë, para s'kisha bërë si kërkesë. Nuk që bërë kërkesë? Jo, edhe s'kisha në mend në finja fushës politike, kisha nda mendin që të merrem vetëm me profesionin tim. E dyta më vinte shumë zor nga kolegu im, se dilte sigur mos i kam bërë na i prapasken atij. Mas shumë debatesh, nuk u bindën gjallë ata, thanë, po mirë thanë ti pranojmë të dy. Viktori para, ky mrapa. Po nuk lejohej e punë se nim kërkohej, edhe kështu, aty kishte edhe ishte sekretari i byros partisë në marrës tonë, edhe sa për doli nga mbledhja dhe tha tash përgatit dokumentat. Jo, i thamë jo. Në cilin vit ishte kjo? Kjo ishte viti 83. 83? Pa, 1983. Përgatit dokumentet, jo nuk i baje. Se s'kam kërkuar, ka kërkuar kolegu im, nuk kam kërkuar të hynë në parti. Jo s'jam në kundër, kam ndonjë problem. Po jo, unë duhet punoj. Atëherë tha tash nuk luajmë, tha sepse punëtorët kanë vendosur dhe nuk luhet në këtë punë, u detyrova të bëj dokumentat. Po mirë, antari i Partisë Punës ishte i detyruar, antari i Partisë Socialiste pastaj s'ka qenë asnjëri i detyruar. Antari i Partisë Punës kam qenë deri në vitin se 3 vjet ishte rishte kandidat partia, stash. Po pastaj u vënote sa merrte në shqyrtim, unë jam pranuar dhjetorin e 1987, antar partie. Po ti kur po binte regjimi, kur ishte të urrëzuar. Atëherë ti bësh antar i partisë. Kështu ndodhi. Kështu ndodhi. Pastaj antar i Partisë Socialiste. Pastaj antar i Partisë Socialiste ishte delegat i kongresit kur konvertuar nga partinë kongresi. Ishte delegat, kishin aty. Isha edhe deputet edhe delegat. Isha aty. Edhe në kohë isha kryetar komiteti. Çfarë ka mbetur në mendje nga i kongresi 10? Nga kongresi 10 ka mbetur mendje vetëm një gjë, seanca mbyllur. Seanca mbyllur, pa medje, pa gazetar. Në seancën e mbyllur, qohën e flasin gjithë anëtarët e byros politike në përgjithësi. Me përjashtime të rralla, mund të nigjonje nani, sepse nuk u nigjon. Në që kuptim? Në kuptimin e nuk artikulonin asgjë, nuk ishin fare pik mendimi, nuk dinin si që po ndodhë asgjë. Po si kishim atjene? Me sa duke ishin dhe të qoroditur si që po ndodhë. Dhe unë kujtohet atëherë që në pushim të seancës parë, që folën sa, ne qëlloj ne delegatëve të Mirdit që ishtë në rreshtin e dytë. Në rreshtin e parë ishte Ramizalia me sa të tjera. Edhe më bërë një pyetje Ramizalia, kishtë bën dikur një përplasje në kur ishte deputet në Komitet Qendror, edhe më sa si të duk. I thash të bërë një pyetje, bëj, tha. Këto që folën sot, i thash, kaq kanë patur gjithmonë, apo sot janë të orientuar si që po ndodhë. Edhe më dha një përgjigje në fakt shumë të specifike. Ramizi? Shumica këtyre, tha, sot kanë lexuar mendjen e tyre. Deri më dje, tha, kanë lexuar mendjen e këshilltarëve. Këshilltarët i kanë pas shumë të aftë. Kjo është e përgjigje që marrë Ramizalia. Prandaj ata dolën aq keq. Edhe pra ne ato u dukën. Tani aty antarët e byros politike kush ishin? Ishte Adil Çerçani? Adil Çerçani ishte foto kuptohet që ishte profesor, ishte niveli tjetër, Rito Marko, Qirako Mihali, Lenka Quka, ishin. Tani më tregojnë që atë momentin që ju hodhën fyt drejtorëve gollit, sepse drejtorëve mbajti një fjalim të drejtë për drejtë, që tha i vetmi që foli hapur dhe nga ta që sot nderohet me atë. Në fakt, drejtora Golli foli tamam, foli edhe për ca të meta që kishte Partia e Punës dhe Ndërhoxha,
Thonë, drejtori nuk mund të quhej kur drejtori që ishte tradhtar. Drejtori kishte qenë partizan, kishte qenë... Shtu i thirrën, Po, ka qenë partizan, ka qenë gjithë kohën i lidhur me antar i Komitetit Qendror, deputet disa vite. Po jo, i thirrën aty tradhtar. Po tradhtar, sepse tentojnë ndonjëherë që të bënden një Kongresi kishte nga gjitha kategoritë, kishte nga kategoritë tepër konservatore, kishte nga kategoritë që ishin çik më të motoruar dhe kishte të tjerë që ishin shumë entuziast për ndryshime që do të bëhen edhe brenda partisë Fons. Edhe ato që ishin shumë konservatorë, ato turën tradhtare, që gati ndërprer dhe fjalën, por pastaj qëndrimin me dinjitos e ka marrë Xhelil Gjoni. Xhelil Gjoni. Në kohën kur u zgjedh Komiteti i Përgjithshëm Drejtues, kur u propozoi emri drejtorit, pati shumë zhurmë. Edhe atëherë quaj Xhelil Gjoni, Xhelil ishte burr i zgjuar shumë. Quaj Xhelil Gjoni, thotë Gjoni, mos bëni zhurmë, thotë, se para dhjetare konsekuent aty ku vën këmbën drejtori Golli unë vendos kokën. Edhe kjo të mbyllit gjitha hesapet. Kështu tha dhe drejtori pasi u zgjedh antari i Komitetit Drejtues, antari i kryesisë, deputet nuk diskutohet. I meritonte gjitha. Se Fatos Nano kishte qenë kryeminist dhe u zgjodh kryetari i partisë. Po. Tani kush e tha atë frazën që ne humbëm një kryeminist, po fituam një kryetar partie? Ajo, në fakt aty e tha, me sa duke më sa më e ka thënë Xhelili, se Xhelili e drejtonte gjithë punën e Kongresit. Sepse Fatosi fillimisht nuk pati shumë rezerva për të pranuar për ta. Po, sepse mendonte që është një parti konservatore me shumë probleme dhe pastaj, masi folën dhe shok tjerë, Fatosi e pranoi. E mori edhe ka shumë e duhur dhe ka me ti fjalim që ose t'ju kujtohet atëhere kur a zgjedh. Çfarë tha? Ai shpalosi gjithë filozofinë që ku do të shkonte Partia Socialiste. Ai shndodhi. Ai shndodhi, me gjithë shndodhi. Tani ndryshimin e emrit kush e bëri? Ndryshimin e emrit PPSH, PS. U bë me propozim. Kush ishte ideja tonë? Jo, ishte grupi organizator që ishin bë. Kishin disa propozime. Po kishte një mendje të zgjuar aty se tani grupi organizator tani mund të ishte edhe Lenka Çuku. Aty ishte vet Fatosi, ishte Ismail Lleshi, ishin këto njerëzit më të kualifikuar të PS-së në kohë. Po mirë, dakord, okay, zoti Doda, po mirë, pse s'u bët me PD-n, po bët me PS-n? Nuk e bënja dot me PD-n, sepse në atë kohë unë kam qenë në shumë drejtime në Mirdit. Kam qenë drejtor normare, shef seksionit, Komitetit Ekzekutiv, sekretar komiteti, nën kryetar komiteti dhe kryetar komiteti. Po pse ata që kaluan te PD nuk i kishin këtë? Kush? Ja, Mirdita, s'pa nuk më shkonte. Ishte unë i quajnja si forca karakterit tot mirditorëve është gjë ndryshe. Sepse unë duke qenë gjitha funksione, edhe të fillosha pastaj në 90 apo 92 ishin kalosha me PD-n, kjo nuk ishte normale. Aq më tepër që unë kisha hyrë pastaj pavarësisht në ngjarjet, po kisha hyrë dhe me binje, edhe në PS, edhe në Partinë e Punës, edhe në PS. Nuk mund të them që hyra pa binje. Hyra me binje, nuk kisha rezerva. Kisha sa rezerva për problemet që ndodheshin atëherë. Por ama nuk kisha hyrë që jo po më imponoi njëri. A rritët në gjithë qeverisjen dhe funksionimin e Partisë Socialiste ato që ju ideuat dhe menduat në atë kongres?